Shenjat më me fat këtë sezon të shigjetarit. Sezoni I Akrepit solli intensitet, drama të brendshme dhe shumë analiza. Tani, energjia ndryshon nga 22 nëntor deri në 22 dhjetor. Shigjetari hap portën për plane spontane, optimizëm, udhëtime, njohje të reja dhe atë ndjesinë e famshme pse jo që e karakterizon këtë shenjë. Të gjitha shenjat marrin një ngritje energjie, por disa përfitojnë më shumë se të tjerat. Ja, cilat konsiderohen më me fat këtë sezon të shigjetarit dhe pse. Shigjetari, kjo është koha jote, nëse javët e fundit të janë dukur si një seri provash të dështuara, energjia tani fillon të kthehet në favorin tënd. Pengesat financiare dhe ndjesia e fatit të keq zbuten gradualisht, ndërsa mendja të bëhet më e kthjellët dhe fokusi më I fortë. Sezoni I shigjetarit të fton të dalësh në skenë, të marrësh hapin e madh, të ekspozohesh. Është periudha ideale për të valëzuar me ritmin tënd, sepse vëmendja është tek ti. Demi dhe Virgjëresha, këto dy shenja toke ndajnë vendin e dytë. Energjia e zjarrt e shigjetarit gjen stabilitet tek ju. Ndaj universi duket sikur bashkëpunon, raste të reja, burime të reja, njerëz të duhur në momentin e duhur. Kjo është periudhë shumë e mirë për bashkëpunime, projekte në grup. Demi dhe Virgjëresha janë të njohura për kokforcin dhe perfeksionizmin, ndaj ky është momenti për të qenë pak më të buta me veten, më shumë eksplorim, më pak obsesion, me rezultatin final. Binjakët, për ty mundësit këtë sezon vijnë të shoqëruara nga intensiteti emocional. Rrallë do t'jesh në një vit të drejtë, rruga me kthesa mund të çojë në një destinacion që nuk e kishe parashikuar, por që në fund të del të jetë fikse ajo që të duhet. Energjia jote ajrore ushqen flakën e shigjetarit, ndaj ka shansin të kesh shumë lëvizje, takime, ide të reja. Kujdes vetëm ritmin, nëse digje shumë shpejt në fund të sezonit, mund të ndihesh shtërruar. Peshqit. Sezoni I shigjetarit për ty është si një frymarrje e thellë. Nuk po shikon më se çfarë kanë të tjerët në gotë, po mëson të vlerësosh atë që ke në dorë. Më pak krahasime, më pak autosabotim, më shumë pranueshmëri. Është një kohë e mirë për aventura të qeta, ndryshime të brendshme, rifokusim, rikthim te gjërat që të bëjnë mirë. Ndjehet sikur në ajër ka një premtim të ri, ti duhet vetëm ta ndjesh dhe ta shijosh. Peshorja, nuk je më e bllokuar, thjesht je në prag të një faze të re. Pagjumësia vjen më shumë nga entuziazmi sesa nga ankthi, nëse së fundmi je treguar e kujdesshme dhe rezervuar në mënyrën si paraqitesh, tani fillon të hapesh, të ekspozohesh më shumë, të testosh versione të reja të vetes, qoftë një udhëtim, një vendim I madh apo një ndryshim drejtimi, ajo që zgjedh të vësh në fokus tani ka shumë gjasa të materializohet në javët në vijim. Prandaj, ja vlen të jesh selektive me dëshirat që shkruan në listë. Sezoni I shigjetarit në fund I fton të gjithë të rrezikojnë pak më shumë, të mendojnë pak, po sikur të shkojë keq. Edhe më shumë pse jo. Për disa shenja, ky pse jo mund të kthehet realisht në periudhën më me fat të vitit.